Shentori i ditës. Të ndëruar dëgjues, përshëndetje. Edhe sot si çdo ditë kemi nisur emisionin tonë të Sinaksarit ku do të lexojmë jetën e shenjtorëve që ndërruan sot nga kisha jonë shenjtë ortodokse. Më 23 të këtij muaji, kujtimi i atit tonë të shenjtë Amfiloku. Episkopi i Konjumit. Aty i nishenjt Amfiloku, lindi mes viteve 340 dhe 345, në Djoqezari, një qytez në Kapadoki. Rrithte nga një familje pasur aristokrate krishterë. Motra të atit, nona, ishte e oma e Shën Grigor theologut, dhe gjatë gjithjetës e ti, Shën Amfiloku mbeti mik dhe shok përpjekjesh i tre etërve nga Kapadokia, Shën Vasilit të Madh, Shën Grigorit të Nazianzit dhe Shën Grigorit të Nisës. Pas studimeve të shkëlqyera në retorik në Antioki pran Libaniusit të njohur, bashkë me vëllain e tij Efimiusin, Amfiloku ndoqi me sukses karrierën si avokat në Konstantinopoli. Edhe pse ishte ende i ri, fitoi një reputacion për dijen dhe ndershmërinë. I ndimonte të gjithë savuanin nga padrejtësia. Pafajësia dhe mirësia ti bën që të ndimonte një kriminel, e gjë që i njollosi famën dhe i detyroi të braktiste detyren, rreth vitit 360. Përfitoi nga rasti dhe u përkushtua plotësisht Perëndis, me nxitjen dhe këshillat e kushëririt të tij Shën Grigor theologut. Prej shumë vitesh kishte planifikuar me mikun e tij Heraklidin të tërhiqeshin në shkretë të tjerë, që të jepëshin pa ndonjë përkujdesje bote, në punët asketike dhe në soditje. Por hoqi dorë pjesërisht nga ky plan për të kujdesur për të atin i cili kishte mbetur vetëm, i moshuar dhe i sëmur. Atëherë shenjtori takoi Vasilin e Madh dhe u bë mik i shtrenjtë me të dhe krijoi një korrespondencë sistematike. Imitonte mënyrën e të jetuarit të mësuesit të Madh të Qesarisë, por që nga viti 370, kur Vasili u bë episkop, Amfiloku i u shmang me kujdes vizitave, nga frika se mos e therriste në shërbimin baritor të kishës. Megjithatë, në vitin 373, banorët e qytetit të Ikoniumit, kryeqyteti i provincës së re të Likaunis, i kërkuan Shën Vasilit të gjente një episkop. Vasili zgjodhi pa ngurim Amfilokun, të cilin e konsideronte si birin e tij shpirtëror. Me gjithë se kundështoj në fund e pranoj detyren, pasi u sigurua nga një vizion engjëlli. Problemet kishtare të kësaj kishe të re ishin të shumta, dhe në mbar lindjen besimi kërcënoi nga qëndrimi perandorit Valens, pro arianizmit. E mendime në Shën Vasili dhe armatosur me besim të palëkundur, Shën Amfiloku luftoi pa u lodhur kundër herezis me fjalë, me shkrime dhe me shëmbullin e jetës e ti të shenjtë. I përullur nuk jepej në gjykimin e ti vetjak për çështje dogmatike, por kërkon të gjithmon këshillat e mësuesit e ti, Shën Vasilit. Pas vdekjes së këtij të fundit, ku mori pjesë në ceremoninë e varrimit, Amfiloku, si episkopi i Konjumit, e vazhdoi luftën kundër dishepujve të Makedonit, kundërshtar të hynisë së shpirtit të shenjtë. Ai e shpjegoi dhe e shtjelloi doktrinën e Shën Vasilit gjatë një sinodi lokal, dhe mbi të gjitha gjatë sinodit të dytë ekumenik, mbledhur në Konstantinopoj në vitin 381, i shoqëruar nga Shën Grigor theologu edhe Grigori Nisës, edhe 1050 etërit hymbajtës që shpallën hynin e plot të shpirtit e shenjtë, të bashkë substancëshëm
me atin dhe birin. Me që perandori i rritha o zosi madh, nuk ishte endi sigurt në besimin ortodoksin bi hynin e fjales. Amfiloku shkoj një dit në bord, e përshëndeti me respekt perandorin, por qëllimisht i dha një përshëndetje për çmues të djalit e ti, Arkadit, që i rrinte për kra. Pasi sovrani u zemrua dhe i qërtoj episkopin për këtë sjellje të guximshme, shenjti u tha: "E shikon ti o mbreti tokës, vuan kur përbuzin birin tënd dhe mërzitesh, duke vërejntur, se ky përçmim të prek ty personalisht, por sa më tepër perëndia, mbreti dhe ati, i hedh poshtë ata që blasfemojnë birin e ti, dhe thonë për të se është me i ullët." Sovrani e kuptoj këtë mesim që i dha shenjti, dhe filloi të spastron të tërë pasuesit e arianizmit. Kur u kthye në kishën e tishën, Amfiloku e kulloti grigjën shpirtërore në vendet të gjelbëruara të besimit ortodoks, duke ngritur në praktikimin e virtyteve angjëllore. E fjeti në paqen e moshtë madhe, në ditët e fundit të shekullit të katërt, duke lënë fjalime dhe ligjërata për besimin ortodoks, prej të cilave ka mbetur vetëm një numër i pakët. Në të njëjtën ditë, kujtimi i atit tonë të shenjtë Grigori, episkopi i Agrigentos. Kujtimi i Shënsisinjusit, rrëfyesit. Shënsisinjusi rrëfeu besimin e shenjtë në Krishtin Perëndinë e Kizik, në kohën e mizorit Dioklecian. Ra në duart e qeveritarit Aleksandër dhe lidhen pas kuajve të egër dhe torturuan. Por hiri Perëndis e ruajti në jetë deri në vendosjen e paqes së Shën Konstantinit të Madh. Gjatë mbledhjes së sinodit të parë ekumenik të Nikeas, Shën Sisinjusi hodhi poshtë arsyetimet e të pabesit Arios me pushtetin që i jep gjaku i martirizimit dhe shpalli identitetin e natyrës së atit dhe të birit. Pas një lufte të pëlqyeshme para Perëndis, gjeti prerjen e të lumurve. Sot gjithashtu kujtohet episkopi shenjt Iskirioni, mbaron në paqe, si dhe Shën Helenusi, episkopi Tarsit, mbaron në paqe. Kujtimi Shën Dionisit të parë, patriarki Konstantinopojës. Lindi në Peloponez në fillim të shekullit të 15, u edukua në Konstantinopoj, ku u bë dishepulli Shën Marku të Efesit, si nga doktrina theologjike, ashtu dhe nga virtytet morgërore. U zorop dhe u torturua, por u çlirua nga një krishter i pasur i Adrianopolit, dhe vazhdoi i fshehur jetën e tij morgërore në Konstantinopoj. Virtytet e ti u bën të njohura, kështu që u hirotonis mitropolit i Filopopolit, e pastaj patriark, në vitin 1467. Ai e qeverisi kishën e paqe për 6 vjetë, deri në momentin kur u akuzua nga disa klerik, se kishte mohuar besimin dhe ishte rrethprerë. Pasi e tregoi në mënyrë të shkëlqyer pafajsinë e ti, hoqi dorë nga detyra dhe u tërhoqë për në manastirin e Ikosifinisës, në Macedoni. U thirrë në fronin patriarkal në vitin 1488, hoqi dorë përsëri pas 2 vjetë gjysëm dhe shkoj të mbyllë të ditët e fundit e jetës e tij në asketizëm dhe lutje, në të njëjtin manastir, themeluar nga Shën Gjermani, të cilin e restauroj plotësisht dhe zbukuroj me ndërtesa të reja. Prandaj ndërrohet dhe si themeluisi i dytë dhe lipsani ti i çmuar, kryen shumë rekulli.
Sot gjithashtu e shkujtimi princit të malë të shenjtë Aleksandër Nevski. Kujtimi Shën Mitrofanit, episkopi i Voronezhit. Si dhe kujtimi i Aditon të Shenjtë Aleksandri, kryepiskopi i Harkovit. Shën Aleksandr Petrovski e lindi me 23 gusht e vitit 1851 në Lukt dhe studioi për drejtësi. Dha mësim në shkollat popullore, ku mësonte rinia aristokrate epokës, duke u përpjekur për edukimin e popullit. Në vitin 1890 u bë murg në manastirin e Hylindes së Sedonit në Moskë dhe jetoi për shumë vite atje, duke u lutur me bezë dhe shpresë të Perëndia për sprovat e tmerrshme të kishës ruse. Me 30 tetor të vitit 1932 u dorëzua episkopi Umanit, vikari mitropolisë Kievit. Një vit më vonë u caktua episkopi i Vinjincës, dhe në vitin 1937 u emërua kryepiskopi Harkovit në Ukrainë. I zellshëm për besimin dhe njëri i lutjes së pandërprerë, ai mbeti deri në vdekje besnik i ortodoksisë dhe i kishës së shenjtë. Viktim si shumë të tjerë i terrorit komunist, u dënua me 28 korrik të vitit 1938, me 10 vite burg në izolim. E vdiq në burgun e Harkovit në një datë të panjohur, midis viteve 1939-1940. Në të njëjtën ditë, kujtimi atit ton të shenjtë e hymbajtës Kolumbiani, abati Lukseilit. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Zot Jesu Krisht, më shirona, amin. Ndoqët, shenjtorin e ditës.